Si që e kam bërë me dije në kryet herës në edicionin qëndror informativ për të folur për aktualitetin politik të ditës, dashmë dihet qëndrimi faktori ndërkombëtar i cili pret me pozitivitet gjetjen e gjuhës bashkëpunimit me Partinë Socialiste dhe asaj demokratike kërkohet një nxitim me reformat sepse përmbushja e tyre shpeshherë në moment të fundit ju mbet edhe vlerën, nuk i bën të mira mjaftueshëm, por jo vetëm, por edhe aktualitetin dhe zhvillimet sidomos në Francë pas ngjarjes së vrasjes së Muhamed Meram, një njeriu i cili shkaktoi edhe një tragjedi të vërtetë, reagime shumë të forta brenda për brenda medjave të ndara në dy pjesë, por edhe klasës politike, pasi ngjarja ndodhi më bash në fund të fushatës elektorale për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm. Për të bërë komentin e këtij aktualiteti, kam kënaqësinë kem të ftuar gazetarin e njohur, drejtuesin e një ndër emisioneve më të ndjekura në Shqipëri në televizionin kombëtar Klan, Zonë Lirë, zotin Arjan Çani. Zoti Çani, më mbrëmë. Mbrëmë, Sonila, faleminderit. Falënderoj që pranove ftesën pikërisht në këtë ditë kur ke edhe emisionin në orën 21, kështu që do të përpiqem të jem sa më telegrafike për të vënë kohë. Zotë Çani, aktualiteti politik shqiptar, sa furnizues është aktualisht edhe për shijen e medjave? Si shikoni situatën aktuale? Po mbetemi vetëm tek retorika, çfarë deklarohet nga njëra anë, nga tjetra? Ndjeni një zhvillim që ja vlen që gazetat merren? Them drejtë, nuk është se ka ndonjë gëzim të madh po ta vësh re peizazhin politik në Shqipëri, Sonila. Vërej që në fakt i vetmi personazh që vazhdon akoma edhe kur nuk ka ndonjë gjë të madhe për të promovuar, po që vazhdon akoma të japi që gëzim dhe të bëj njerëzit të nderojnë, është deri diku doktori Sali Berisha, i cili sa herë që ka dalje televizive, sa herë që del nëpër media, ka një tendencë që të buzëqeshit, është shumë mirë. E ndoqet mbrëm? Jo, nuk e të pash dot, në fakt mbrëm as Berishën as Ramës, sepse duhet të shkoja në teatr. Preferova të shoh më mirë Spiro Dunin, një premier që quhet Doktor Shuster, që ta rekomandoj që s'duhet të ambasë. I bëre goxha promovim dhe javën e kaluar ndoshta. Dhe ishte shumë interesante. Kështu që nuk ajo do të ndjek, po hota një sy shtypi të përditshëm sot. Dhe vura re që sërse kishte ndonjë ndonjë e madhe në dy kanalet. Te doktor, te Berisha, sonë mësuar të doktorin në emision. Te Berisha vura re që në fakt në lajmi, s'kishte ndonjë lajm të madh, vetëm ajo gjë interesante që sa mund ta quajmë politike është që ai më në fund e tha në mënyrë eksplicite që kot e keni që lodheni, sepse prezidenti nuk do të zgjedhë ndërkombëtarët, do të zgjedh vetë. Për ka shumë, kjo duke se kam betur dhe në shijen e, edhe në, së thuash, në media. Që avancim në fakt, fakti që nuk pyes se kemi ndërkombëtarët. Ishte për të parë që e thanë nuk ka që eksplicite. Ndërko pasaj pjesa tjetër nuk pash do një në media që i kështë në sy, që kështë kapur media shkruar. Për shumbull faktin që përmënte se Edi Rama ka garantuar në një mënyrë ose në një tjetër, pavarësisht se mund të lexohet si diversion, edhe fitoren time. Dhe përsa kohë është ai në kryet Partisë Socialiste. Nëse, po kjo është një retorikë që në fund nuk është se përbën lajmë për medimin tim. Lajmë thash, që së të quaj lajmë, është vetëm kjo pjesa e presidentit, që për mua i bërë mirë që i më shonë kësaj pune, sepse në fund e vetëmja fabul tani mbi që më pyete për aktualitetin politik, e vetëmja fabul për momentin dhe deri në 20 korik, që është afati limit më duket për zgjedhjet presidentin, është vetëm presidenti. Në qofse nuk do ndodhë në gjithë tjetër e të mërshme, nuk ma mëndja se opinioni do jetë shumë i vëmëshëm dhe deklaratave aty këtu që bëjen lartë e poshtë. Kam përshtypje se e vetmja fabur që po kthehet në një lotari, unë po mundojmë ta bëj edhe në emisionin tim, çdo të premte. Ndoshta edhe javën e kaluar. Çdo të premte është kush do jetë presidenti i ardhshëm. Dështosh të tjerë sonte apo është ajo listë si është? Lista në fakt nuk është se e shpikun, unë kam thënë, kjo është një listë emrash që vjen nga korridoret e politikës. Janë emra të cilët ose përfliten në zyrat e partive apo në zyrat e qeverisë, ose që kanë ambicie vet që të bëhen prezident. Pra thua, deri diku ajo listë nuk është aq e pa sakt. Po të vëshë gjithë ato emra që janë atje. Janë përmendur. Dhe mua më duket kjo një gjë interesante, më duket që është një mënyrë për ta bërë politikën pak më sport, sepse ndryshe do ishte shumë e mërzitshme. Dhe pak më spektakolare. Dhe pak më spektakolare, po jo abuzive. Jo abuzive. Ndërkohë Edi Rama i sigurt edhe në qendrimin e dieshëm, në emisionin Top Story, shprehet se nuk pranojmë një president që vjen nga radhët e drejtuesve të lartë të Partisë Demokratike. Një pozicion defensiv ende. Tha që nuk Jozefina dhe asnjë tjetër nuk e duhet. Asnjë tjetër, Jozefina natyrisht, dhe drejtues të tjerë të Partisë Demokratike. Ndërsa për Nanon tham duket që Nano ka vendosur vetë jetë mbi palët. Po që ne nuk e propozojmë. Ne nuk e propozojmë. Çka do thotë që ne votojmë, por nuk e kandidojmë? Pra, nëse tani do shkojmë te Kolballa, ishim te Fevziu me Berishën, shkojmë te Kolballa tek Rama, i vetmi lajm që se mund të quhet lajm është që Rama për herë të parë thotë në mënyrë eksplicite, pra të qartë, që PS-ja, Partia Socialiste nuk do propozoj Fatos Nanon. Deri dinë nuk e dinim apo jo, deri për ditë.
Kështu që ky është një lajm. Mirë, dhe kjo është e shprehur Ezes Mbitbardh. Po, pra. Zoti Rama, në këtë intervistë dhe këtë ju nuk e keni ndjekur se keni qenë në teatr, por gjithsesi është i sapo kthyer nga. Jo, po pash mediat, pak mediat e shkuara pak sot. Kishin zbardhur, megjithëse më shumë vende media kishte zënë intervista e zonjës Nexhmia Hoxha sesa deklaratat e zotit. Me atë Bugajskin, po. Berisha dhe Rama, por Rama është i sapo kthyer nga një vizitë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Keni lexuar ndonjë mesazh pas kthimit të tij që këtë vizitë ka dhënë një vlerë vlerëtshtuar opozitarizmi të rast, të Ramës? Unë në fakt isha nga ata që para vizitës kisha një, se pata një sentiment, pata një ndjesi, sikur kjo vizitë do të ishte shumë e rëndësishme për Ramën, po jo vetëm për Ramën, por faktikisht pash që nuk pati asnjë ehon mbrapa, edhe gjatë dhe mbrapa. U çuditë shumë, sepse mendova thashmë vetë, ky njeri lart e poshtë për këtë personazh thonë që amerikanat nuk e kanë me sy të mirë, etj. Përdesa po e ftojnë më në fund, ndoshta është një sinjal. Po pash që jo vetëm të tjerët, pra mediat, faktorët e tjerë nuk i kishin dhënë ehon, po më duke sikur as ky vet nuk është se deshte ta shiste shumë. Pata përshtypjen që pata përshtypjen dhe më thanë që vetë Balla nuk kishte thënë asgjë pak a shumë apo. Fjalë sa fjalë përgjithshme. Jo, kishte konfirmuar vizitën që kishte shpjeguar me Filip Riker. Se kishte një ndonjëri që dyshonte se ishte në Amerikë? Jo, jo, sigurisht. Më tepër agjenda me rëndësi në këtë rast, sepse mesazhet. Po, po, ishin lololo, ishin fjalë përgjithshme, s'e kam thënë. Po, po. Sidomos për 21 janarin mos përsëritet ajo që ndodhi në 8 maj, paktën këtë deklaroi Zoti Rama. Ndërkohë që Edi Rama ishte në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe bënte një vizitë, u bën disa deklarata shumë të forta nga ish ambasadori i Withers, të cilat kondensohen me qëndrimin që mban sot ambasadori Arvizu, lidhet me zhvillimet. Në radhë të parë këtë lloj debati në distancë, nëse mund të cilësohet, apo shikoni një dasinë në qëndrimet e të dyve, pavarësisht se njëri sot është pensionist dhe tjetri është diplomat në detyrë. Ndjeni midis të dyve? Midis këtij midis Arvizut dhe Arvizut. Them drejtë, nuk është se janë filluar shumë te kjo pikë sonila, nuk dua të them budalliqe, po ajo që mediat janë marrë goxhaj, ke parë debatet që janë zhvilluar për këtë temë? Po çka mbetu në fund fare? Do të thënë, a është thënë qartë që në fakt Withersi nuk përfaqëson më asgjë? Nuk është më në departament shtetit apo jo? Ka dalë pension. A kanë thënë që cilat mund të ishin arsyet sepse kanë dalë pension? Në korridorë dhe nëpër kafene i thonë, po në media nuk kanë dalë. Unë të paktën si kam parë. Për shembull, disa thonë që Withersi ne kanë nxjerrë në pension sepse nuk e kanë falur dot, ose më mirë nuk e kanë gëlltitur dot, implikimin e tij, qoftë edhe me fjalë, në çështjen e Gërdecit. Mos harroni që Fadrim Mediu në deklaratën e tij që ka bërë në mënyrë ka dëmtuar shumë figurën e Withersit. Apo jo, që sot do rikthehemi asaj çështje. Nga ana tjetër pasaj thonë që Withersi u bë aq i anshëm kur ishte ambasador këtu, sa që Berisha me Bashën punuan fort me Departamentin e Shtetit për të thënë, e tani shikoni se s'është normale kjo gjë, një ambasador amerikan nuk mund të jetë kaq i anshëm në Shqipëri, merrni masa. Kjo është një tjetër pistë. Ajo pasaj tjetra fare që unë nuk e besoj, po që në politikë ndodhin, sepse në politikë nuk ka angjë, po ka njerëz që bëjnë pazare, është që këtu lëviz një zarf. Sa herë që ka një deklaratë të tilla Sonila, mendja të shkon që lëviz diçka. Është e pamundur që një amerikan, sado i mërzitur të jetë me disa njerëz në Shqipëri të përdori atë lloj mlefi dhe të nxjerrë atë vrerë. Kjo më duket pak eksagjeruar. Vetëm emocional nuk mund të jetë. Kjo është pak pesë. Është si të shkosh ti dhe unë për shkakun në një fshat, në Shqipëri, në një fshat humbur fare, ku diun mes maleve, të zgjeje me kryetarin e komunës atje, ai të na zbojnë nga fshati dhe ti tani të vish Tiranë dhe të nxish kryetarin e komunës, nuk e bëj kur apo jo. Pra, mua më duket pak e çuditshme që një ish zyrtar si ai, ish diplomat, të ketë gjithë të vrerë. Pra, ose ka lëvizur një zarf, ose ai ka humbur karrierën për shkak të Shqipërisë, ose është një arsye tjetër që nuk e di. Po Shqipëria është peng sipas teje. Po kam, po sepse atë mblef ai me kë ka fëti kishte ka me doktorin e ka me Bashën, duket hapur, si thua. I etiketoi të dy, i cilësoi. Sigurisht po. Kështu që ai nuk është se e fsheu këtë gjë. Dhe në momentin që ai nuk e fsheu këtë gjë, ne na lind e drejta të themi po të bëjmë komentet tona, hipotezat tona. Zoti Çani, javën e kaluar nuk shpëtoi dot pa u komentuar dhe ishte gjetje. Në listën e kandidatëve për president, fundit ju paraqitet zoti Arvizu. Sado humor që shkakton një gjetje. Si ishte edhe parë, kisha përdorur edhe më parë. Sigurisht, sigurisht, po është e juaja, është autorësia është e juaja në këtë lloj propozimi. Megjithatë, zoti Arvizu ka një rëndësi si ambasador i Shtetit të Bashkuar të Amerikës në zhvillimet politike. Zoti Berisha u shpreh që nuk do t'i lejojnë ndërkombëtarët vendosin. Në fakt në fund të ditës për çështjen e presidentit, kush mund ta thotë fjalën e fundit? Kështu siç janë kartet aktuale. Tani unë nuk është se jam në gjendje ta them këtë gjë Sonila, por nëse ne thjesht do ta shtronim këtë si bisedë, ku sigurisht ato që themi mbetën midis nesh edhe me ca njerëz që kanë qenë merren me fasha theme, sigurisht që unë nuk mendoj, unë them që e vërteta është diku në mes. Unë nuk mendoj që amerikanët vënë atje, sado rol legjendari të luajnë,
nuk mendoj që ata shkojnë tek një kryeministër, e kapin nga qafa dhe i thonë ti do bësh të që themi ne. Mendoj që ka një mënyrë tjetër. Mendoj gjithashtu që Berisha, duke e njohur karakterin e tij, profilin e tij politik dhe provojën e tij me amerikanët e para ca viteve, nuk është nga ata që thyet lehtë. Ka përshtypjen se Berisha ka dhënë prova që në fakt ka ca parime që i respekton. Mund t'i ketë të mira ose të mund të ketë drejtë ose të gabuara, kjo nuk ka rëndësi. Por i qëndron. Por i qëndron dhe ka përshtypjen se në deratën që ka bërë dje që tha po do e vendosim ne, jo ndërkombëtarët, ka përshtypjen se deri diku është i sinqert. Sigurisht që në politik Berisha është nga ata njerëz bile nga më të mirë, themun, që ditë luaj dhe ditë ngrej stekën. Dhe thënë, në një mënyrë Berisha për të arritur një rezultat, kërkon shumë. Dhe pasaj sigurisht që në fund... Maksimalizon. Për të marë, maksimalizon. Kështu që unë mendoj që kemi të bëjmë me një poker katundi, në fakt, për të mos egzageruar, është një poker që sigurisht pa Berisha nuk do zgjidhet, pa letrat e Berishës. Dhe ndërkohë sa mund të bëhet arsye për një ngërç më të fort. Mund të bëhet arsye për një ngërç nëse Ilir Meta papritur prishet me doktorin. Ai thotë tani doktori si shmohbeti, un kam një ofertë shumë të mirë nga ana tjetër, tani po banalizoj. E di si puna, do më japësh mua presidentin? Që s'është çudit Berisha i thotë po, do të thosë. Dhe Lësia do kërkoj faktorizohet në një mënyrë ose në një tjetër. Por në momentin që Lësia Meta i thotë doktorit, doktor, un kam garancitë të ty, zgjidhe vet. E rëndësishme është që personi të mos jetë armik me mua dhe me partinë time dhe me punët e mia. Unë kam përshtypjen se s'do ketë ngërç. Për këtë arsye, dhe një moment i fundit, në gjithë këtë ekuacion, natyrisht Bamir Topi bëhet i rëndësishëm si presidentin detyrë, por edhe për shkak të ambicies shprehur për të bërë pjesë e një force politike. Prisni ndonjë skizëm të fortë, ndonjë tronditje tektonike nga lindja e këtyre forcave të reja? S'ta them dot të gjë, nuk ta them dot s'anjë lakë të gjë, di vetëm këtë që e para unë njerë, nuk jam shumë i bindur nëse Bamiri do bëj parti. Ende nuk e i bindur. Nuk jam i bindur, kam përshtypjen se edhe Bamiri është duke luajtur dhe ai vetë, është duke ngritur stegën. Sot Kreshnik Spahiu kishte deklaruar që mund të ketë një rikandidim të mundshëm të zotit Topi. Dhe, edhe pse unë nuk kam ndonjë vlerësim të madh për zotin Spahiu, këtë informacion ose më mirë, këtë thashë them politikë kam dëgjuar dhe unë. Nuk është një çudi që Bamiri të rikandidoj me së thuash me pëlqimin e doktorit. Ka përshtypjen se letrat janë në tavolinë, por nuk janë hapur akoma. Dhe gjitha kjo në një farë mënyre, mos harroni, ka dhe një efekt mediatik. Palët janë të interesuara dhe të dezinformojnë shumë. Sepse media në fundit ushqim do. Investohen vetë palët në këtë lloj. Kam përshtypjen se po. Kam përshtypjen se po. Kështu që jemi ende herët. Çfarë jemi sot? Jemi Mars. Mars, jemi Mars. Round 8.